Për fëmijët, por edhe nënat, roli i mamive në aspektin shëndetësor është unik dhe si i tillë shërben në mirëqenien e tyre. Por në Kosovë ka mungesë të materniteteve ku gratë do të mund të lindin nën përkujdesjet mamive. Po ashtu edhe numri i mamive në vend nuk është i kënaqshëm. Sot në Kosovë u shënua dita ndërkombëtare e mamive me që rast u kërkua rifunksionalizimi i materniteteve në përkomunat e vendit. Numri i materniteteve dhe mamive në Kosovë është i pamjaftueshëm. Andaj, domosdoshmëria për shtimin e numrit të tyre është edhe kërkesë e cila ju drejtua institucioneve kompetente në shënimin e ditës ndërkombëtare të mamive. Gjendja aktuale e mamive, sidomos të atyre në vendet rurale dhe materniteteve në Kosovë, është shqetësim ky të cilin e kemi ngritur vite më parë në institucionet e larta shtetërore, në mënyrë që këto maternitete të rifunksionalizohen dhe çdo secila mami të merë të ushtroj profesionin e saj dhe të ju dalë në ndihmë grave të cilat ka nevojë për shërbime ginekologjike. Nga Ministria e Shëndetësisë u premtua promovimi dhe avancimi i të drejtave të mamive. Dita ndërkombëtare e mamive është një moment për të promovuar dhe avancuar drejtat e mamive, mbrojtjen dhe përkrahjen e tyre për fuqizim profesional, fuqizim të pjesëmarrjes së tyre në politikat shëndetësore, ngritje të kapaciteteve dhe krijim të modeleve të punës brenda të cilave secila mami do të ndihet të realizuar profesionalisht, por edhe në rrafshin e mirëqenies së saj. Si pasaj, Ministria e Shëndetësisë rolin e mamive e shesi etik në përparimin e shëndetit të nënës dhe fëmijës.